Një baba abuzoi me vajzën e tij dhe e çoi në shtratin më katar për 4 vite. 14 vjeçare që dyshohet se është abuzuar nga babai i saj në gulem të kavajës, dramën e saj e ndau me psikologën e shkollës, duke denoncuar të atin për marrëdhënie seksuale. E mitura ka rrëfyer se abuzimi ka nisur që në moshën 10 vjeçare, brenda në shtëpinë e tyre. E ka treguar se abuzimi ndodhte kur nëna e saj, si dhe tre mota dhe vëllezërit, nuk ishin në banesë. Psikologja dhe drejtuesit e shkollës ka lajmëruar policinë, e cila ka prangosur të atin. Vajza mësohet se po i nështrohet ekzaminimeve të duhura mjekësore. Nëna e saj e pyetën në polici, është shprehur se nuk di asgjë dhe se nuk ka dyshuar ndonjëherë te bashkëshorti. Babai i së miturës nuk ka pranuar në polici asgjë. Absolutisht jo, nuk e kanë prekur vajzën asnjëherë, mësohet të ka thënë ai përpara oficerëve të policisë. Pritet që ekspertiza mjekologjore të vërtetoj pretendimet e vajzës. Në pyetja marrë dhe familjarët, që janë shprehur të shokuar dhe nuk kanë kuptuar asgjë. Viti 2024 është një vit i trisht, ku gratë janë vrarë dhe vajzat minorene janë abuzuar. Shoqëria nuk duhet të merret me hallet e politikës, por të vetë shoqërisë, pasi situata është më shumë se alarmante.